çfarë pritet të ndodhë në Britani të Madhe, për këtë të flasim në vim, në lidhje të drejtë për drejtë, kam Andi Hoxhaj, akademik shqiptar. Zoti Hoxhaj, faleminderit shumë që je sot me ne. Faleminderit për ftesën, kënaqësi të jem me juve. Mund të na sqarosh pak çfarë ndodhi dje në atë urgjencë, u detyrua edhe Lord Cameron të ndërpres vizitën në Shqipëri, të kthehet urgjentisht për një njoftim që mund të bëjë edhe disa orë më vonë, ndoshta. Në fakt, ka disa javë që po spekulonë se kur do shpallen zgjedhjet, për shkak sepse Rishi Sunak ka çuar disa projekt ligje në parlament, ku nuk ka marrur besimin e partisë vetë, duke që besimin brenda partisë është duke i rënë. Dhe analiza që është bërë e brendshme ishte që duhet të shkojë në zgjedhjet parakoshme dhe do ishte më mirë që të shkojë përpara se vera të shkojë, sepse një nga pikat kryesore që Rishi Sunak ka vendosur është për uljen e imigrantëve jo legal që vinë dhe kryesisht ato me gomone. Duke qenë se mbas korrikut fillon numri i gomoneve rritet dhe numri atyre që do vinë, qoftë ai do shkojë në tetor ose nëntor në zgjedhje, atëherë do ishte edhe një humbje akoma më e thellë sipas analizave dhe sondazheve, dhe prandaj ata e kanë parashikuar që data 4 mund të ishte më mirë. Natyrisht që kjo ka goxha risk, sepse ai ka folur që inflacioni ka filluar të rritet, po inflacioni dhe ekonomia gjithmonë rregullohet gjatë kohës së sezonit të verë, sepse njerëzit shpenzojnë më shumë përpara verës, duke qenë se shkojnë me pushime. Dhe kjo pak a shumë ka qenë analiza e brendshme që kam bërë, dhe pse e kam vendosur që të shkojë në zgjedhje në këtë kohë. Por natyrisht nuk është parë mirë, dhe këtu është komentuar gjatë, që pse u e bëri kaq shpejt, dhe gjithashtu shumë nga ministrat si Lord Cameron që ishte në Shqipëri, po dhe ministri i brendshëm dhe i mbrojtjes ishin në një udhtim jashtë, dhe atyre u duhet të ktheheshin për mbledhjen e kabinetit para se të shpallej, dhe menduan që ishte krejt e panevojshme për ta shpallur me aq urgjencë, dhe duke qenë se disa nga diplomatët dhe ministrat e tyre ishin jashtë vendit duke kryer shërbime diplomatike. Si qëndrojnë konservatorët përballë laburistëve, mund të reflektohet ajo votë që u pa në zgjedhjet lokale dhe në zgjedhjet të përgjithshme, mund të jetë më e thellë? Tani neve vetëm nga sondazhet që e shikojmë, duket që do ketë një humbje goxhat. Unë personalisht mendoj që do jetë më e ngushtë se çfarë duket nga sondazhet, sepse sondazhet edhe çdo gjë mund të ndryshojë në 5 javët e ardhshme që është fushata. Mirë po, nuk duket mirë për konservatorët dhe kryesisht nuk duket mirë për shkak sepse këtu ka patur disa dëgjesa në parlament për mënyrën se si qeveria e ka marrë dhe si e sjell gjatë kohës së Covidit dhe si e ka menaxhuar Covidin, dhe aty është parë një sër problemesh në mënyrën se si qeveria e ka menaxhuar dhe është kritikuar jashtë masë ashpër se sa kompetent ata janë për të qeverituar dhe për të menaxhuar në kohë krizash. Dhe ajo ka për t'i dëmtuar jashtë masës, sepse shumë nga ministrat janë marrë në pyetje gjatë dëgjesave parlamentare që janë bërë për menaxhimin e Covidit, dhe ajo ka për t'i dëmtuar jashtë masës konservatorët. Nga ana tjetër, pastaj laboristët nuk kanë qenë në pushtet për 14 vjet dhe natyrisht nuk është se ka shumë gjëra për të thënë prej tyre. Por duhet të theksoj që kryetari opozitës është goxha njëri me integritet, sepse përpara se të hyje në politikë ka qenë prokuror i përgjithshëm i Britanisë së Madhe dhe gjithë jetën e tij i ka shërbyer vendit dhe shtetit. Dhe ka dhe gëzon një reputacion të jashtëzakonshëm dhe nga konservatorët, po dhe nga ata që janë votues të lirë. Dhe këtë atë si individ e bën shumë herë më të pëlqyer përpara Rishi Sunak. Disa e kritikoj që nuk është edhe si punetoni Blairit që të ketë appeal apo si Lord Cameron, por ka një integritet të lartë dhe atë i jep goxha avantazh përpara se të shkojnë në zgjedhje. Rishi Sunak duket se nuk ka pozicion e mirë dhe brenda vetë partisë së tij, të paktën nga ato çfarë thon mediat. Çfarë po ndodh brenda kësaj partie? Sepse ka prej kohësh që duket se problemet më të mëdha po ja shkaktojnë edhe vetvetes. Brenda Partisë Konservatore ka kohë që ai nuk e po e manigjon dot situatën dhe nuk po e qeveris dot dhe ta kryesoj partinë vet. Partia përpara 4-5 muajsh i ka thënë Rishi Sunak që të bënte dorëheqje dhe
të çojë një lider i ri dhe një lider i ri të shkonte në zgjedhje. Dhe kryesisht është folur për kryetarin e grupit parlamentar Penny Morgan, që ta merrte Penny Morgan partinë, sepse në sondazhet që ka bërë partia brenda, Rishi Sunak është si treti apo i katërt i më i pëlqyer. Dhe kjo ka qenë paralajmërimi që i kanë bërë, por ai ka refuzuar sepse që të gjithë e shijojnë pushtetin dhe të gjithë kanë pak të vështirë për ta dhënë pushtetin. Kjo po e çon drejt zgjedhjeve. Po kjo është një kalkulim jo i mirë sepse të njëjtën gjë bëri dhe Boris Johnson kur e mori nga Theresa May, kur e mori nuk gëzonte dhe ai shumë reputacion brenda partisë ose të paktën të komandonte respektin e gjithë deputetëve. Po ai shkoi në zgjedhje dhe fitoi jashtë masë shumë dhe pastaj mundet ta manaxhonte partinë shumë e më mirë. Të njëjtën strategji po mundohet edhe Rishi Sunak ta bëjë, por Rishi Sunak nuk e ka pëlqimin të njëjtë si ato, dhe kjo i ka sjellë ato problemet. Dhe zakonisht kryetarët e partive këtu kur e shikojnë që kanë probleme me partinë brenda, shkojnë në zgjedhje të parakoshme me idenë që mundet të sjellin deputetë të ri që do jenë krah atyre dhe ideve të tyre, por kjo është me goxha risk si kalkulim që Rishi ka bërë. Do të dalim pak edhe tek vizita e Lord Cameron në Shqipëri, lufta kundër trafiqeve, lufta kundër krimit, lufta kundër korrupsionit, por edhe një mbështetje financiare për hekurudhën mes lidhjen hekurudhore, pra mes Shqipërisë dhe Prishtinës, që duket një lëvizje më shumë gjeopolitike, gjeostrategjike se sa një lëvizje thjesht ekonomike. Çfarë po po synon të rikthehet Britania pas një heshtje, duhet të në të paktën mediatike, që nga koha e Brexit të rikthehet si aktor i fuqishëm edhe në Ballkan, çfarë po synon dhe sa mund ta mbajnë rikthimin, se duket se kjo vëmendje u kthye me David Cameron, ish kryeministër, po sa mund ta mbajnë pastaj këtë qasje edhe laburistët. Përsa i përket vizitës së David Cameron, kishte shumë kohë që ishte përgatitur vizitë e tij dhe kjo ishte në kuadër të një të samitit që do bëhet në Londër në fund të korrikut, që është samiti politik. Ana tjetër është të dy kryeministë, Rishi Sunak dhe kryeministri Rama, në dhjetor të 2022-shit kanë shkruar një marrëveshje dhe te komunikata ka 5 pika të ndryshme ku duan të zhvillojnë. Një nga ato është dhe edukimi, është edhe investimi në ekonomi, dhe që kur janë nënshkruar disa nga ato, janë duke u zhvilluar dhe janë njësër programesh dhe paketash. Dhe Lord Cameron do të vinde që t'jepte mesajin që ku jemë në ato paketa dhe ku po zhvillohem. Nga ana tjetër, do të të thekson dhe disa nga problematikat që Britania e Madhe i shikon në lidhje me Shqipërinë. Unë do të thoja që Britania e Madhe është mika më e mirë që shqiptarët kanë në Europë, sepse britanikët shumë herë mund të duket si të ashpër në atë që theksojnë, por në fundit duan që të na ndihmojnë ne, që dhe ne vetë ndihmojmë vetvete. Mm-hmm. Dhe nuk janë si të tjerë që mund të komunikojnë disa gjëra. Kuqoftë ata theksojnë që shikoj se neve kemi probleme me krimin organizuar. Që na lënë aty ku jemi. Se qofse Britania e Madhe thotë që neve kemi probleme me korrupsionin dhe krimin e organizuar dhe ata luftojnë bashkë, kanë një të vërtetë, sepse në Shqipëri vijnë mbi 450 milion pound çdo vit cash që akumulojnë nga krimi i organizuar këtu që pastrohen, që është një shumë para e madhe. Prandaj oferta dhe mbështetja që Britania e Madhe do t'i japi e shikon këtë pozitiv. Ana tjetër, analiza që ka bërë Britania e Madhe për sa i përket çështjes të Ballkanit, në Britaninë të Madhe ka një komunitet goxha të madh nga Ballkani Perëndimor që janë bërë një forcë brenda Britanisë së Madhe që lobojnë, dhe Britania e Madhe e shikon që është mirë që ta kesh mirë me ato vendet nga janë diaspora, sepse nëse marrim një analizë të vogël dhe të shkurtër, në këto 3 muaj që ne kemi patur disa zgjedhje të ndryshme, qoftë për bashki apo edhe për deputet, në disa raste komunitetet myslimane kanë votuar goxha kundra në atë dy kandidatët, qoftë konservatorë dhe qoftë laburistët, për shkakun që ça pozicioni ka mbajtur Britania e Madhe me ato shtete. Dhe Britania e Madhe e kupton këtë dhe prandaj do të qaset. Për sa i përket pasaj investimeve në infrastrukturë dhe në ekonomi dhe rritje, ajo është goxha pozitive sepse do japi një mesazh. Por unë do të theksoja që Britania është pro shqiptarëve. Dhe e ka rëndësi kush është në pushtet. Dhe nuk ka rëndësi. Vetëm një gjë mund të theksoj që Britania e Madhe të dyja, qoftë konservatorët, qoftë laburistët, janë pro shqiptarëve,
kur vjen çështja për çështjen e Kosovës, janë të dy njësoj, nuk është siç janë në shumë shtete të tjera që opozita apo qeveria mund të ndajnë, në Britani ndajnë të njëjtin qendrim, gjithashtu dhe për shqiptarët në përgjithësi. Pastaj mënyra dhe tonacioni se si e komunikojnë ndryshon pak. Konservatorët kanë qenë më të ashpër për sa i përket komunikimit të problematikave që kanë pasur, laboristët kanë qenë me një tonacion më të ulët. Po ne nuk e di, do ta shikojmë kur të vinë pushtet si do ta komunikojnë edhe ata, ndoshta edhe ata mund të zgjedhin të njëjtin gjë kur të vinë pushtet. Varet se si do t'i kenë edhe ata numrat brenda partisë apo brenda vetë qytetarëve. Për ta bërtitur apo për ta bërë të qetë. Ose dhe problematikat në qarqje diplomatike që do kemë. E vërtet. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Ditë të mbarë. Ishe shumë kënaqur. Mbarë.